Besimi ortodox, vëllimi 2, adhurimi. Një manual elementar i kishës ortodoxe, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko. Përkthyer nga Mitropoliti i Korçës, Imzot Joan Pelushi. Veshjet. Në kishën ortodokse, kleri vesh veshje të veçanta për shërbesat liturgjike. Dy janë veshjet kryesore. E para është rroba e pagazimit. Kjo rrobë, e cila vishet nga peshkopët dhe priftërinjt në shërbesën e kungatës së shenjtë dhe që zakonisht është e bardhë, është rroba e shpëtimit. Petku i bardhë, me të cilin çdo i krishter vishet në ditën e tij të pagazimit, dhe që simbolizon njerëshmërinë e re të Isuit dhe jetën në mbretërinë e Perëndisë. Kjo rrobë quhet edhe stihari. Rroba e dytë kryesore për klerin ortodoks është petrahili, veshur rreth qafës dhe që shkon poshtë deri tek këmbët. Ai është shenja e detyrës baritore dhe fillimisht bëhej prej leshi për të simbolizuar delet. Domethënë antarët e grigjës së Krishtit, për të cilët barinjt janë të përgjegjshëm. Peshkopët dhe priftërinjt e veshin këtë kur ata ushtrojnë detyrën e tyre priftërore, duke dëshmuar për faktin që priftërinjt e Krishtit jetojnë dhe veprojnë vetëm për antarët e grigjës së Krishtit. Gjatë zhvillimit historik të kishës, veshjet e klerit ushtuan më tepër. Për diakonët, priftërinjt dhe peshkopët ushtuan mbi mëngët për të mbajtur mëngët e veshjeve të klerit gjatë kryerjes së shërbesave. Kur klerikët veshin mbi mëngët, ata thon vargje prej psalmeve për t'ju kujtuar atyre që duart e tyre i përkasin Perëndisë. Gjithashtu, ushtua edhe një brez i veçantë për të mbajtur veshjet në vend. Kur veshin brezin, klerikët thon psalmin që ju kujton atyre se është Perëndia ai i cili i ngjesh me fuqi ata për të kryer shërbesat e tyre. Vetëm peshkopët dhe priftërinjt e veshin këtë brez liturgjik. Të gjithë urdhrat e klerikëve veshin një rrobë të veçantë të jashtme. Diakonët, nëndiakonët, këndonjësit veshin një rrobë që gjithashtu quhet stihar. Ka mundësi të jetë rroba e pagëzimit, por më e zbukuruar dhe më e zhvilluar. Diakonët dhe nëndiakonët veshin gjithashtu një brez shumë të gjatë të quajtur orar. Ka mundësi që në fillim në të ishin shkruar litanit dhe lutjet. Orare latinisht do të thotë të lutesh. Ende diakonët e mbajnë atë në pozicionin e lutjes, kur thonë pjesët e tyre në shërbesat hynore. Orari i nëndiakonit vendoset rrotull kurrizit të tij në formë kryqi. Priftërinjt veshin gjithashtu një rrobë tjetër të gjerë, të quajtur felon, i cili mbulon gjithë trupin e tyre nga mbrapa dhe shkon deri në mes të tyre përpara. Kjo rrobë gjithashtu është zhvilluar prej rrobave të kohës së hershme të krishterë dhe nën frymëzimin e shkrimit u identifikua me thirrjen e jetës priftërore. Kur veshin felonin, priftërinjt thon vargje nga psalmi 132. Priftërinjt e tu, o Zot, do të vishen me drejtësi dhe ushënarët e tu do të ngazëllohen me ngazëllim. Gjithnjë tani e për herë e në jetë të jetëve. Amin. Ndoshta edhe peshkopët tradicionalisht e kanë veshur felonin mbi të cilin ata vishnin omoforin, shenjë e detyrës peshkopale si bariu i kishës lokale. Por kur perandoria e krishterë u pushtua nga Turqit në shekullin e 15, peshkopëve të lindjes ju dha sundimi civil mbi të gjithë të krishterët që ishin në sundimin turk. Në këtë kohë, meqenëse nuk kishte më një perandori të krishterë, peshkopët adoptuan shenja perandorake dhe filluan të vishen siç visheshin gjatë kohës së perandorisë së krishterë sunduesit civil të krishterë. Kështu, ata filluan të veshin sakon, rrobën perandorake
dhe mitrën, kurorën perandorake. Ata filluan gjithashtu të qëndrojnë mbi Shqiponjën, një qilim i vogël i rrumbullakët, mbi të cilin është pikturuar një Shqiponjë. Gjatë shërbesave hynore dhe të mbajnë bastunin baritor, që simbolizon më shumë pushtetin e tyre sekular, se sa detyrën e tyre baritore. Në këtë kohë, atyre ju dha edhe titulli Despot, Kryezot, një titull më tepër për një fuqi temporale se sa shpirtërore. Po në këtë kohë, klerikët filluan të mbanin flok të gjatë, që ishte gjithashtu një shenjë sundimtarëve civil në kohët e para. Në shekullin e 17, gjatë reformës së Patrikut Nikon, kisha ruse adoptoi të njëjtat forma për peshkopët e saj. Kisha, disa prej këtyre shenjave të reja, ju dha një kuptim shpirtëror dhe biblik. Kështu, mitrat u bën shenja e fitore së Krishter, sepse shenjtorët fitojnë kurora dhe mbretërojnë me Krishtin. Shqiponja u bë shenja e fluturimit në Jerusalemin qiellor, meqenëse është simboli biblik klasik i Shën Joanit dhe i Ungjillit të katërt. Bastuni baritor u bë simboli i shkopit të Aronit, e kështu me radhë. Megjithatë, duhet kuptuar që këto shenja të veçanta të detyrës së peshkopit janë zhvillime të mëvonshme dhe të rastësishme në kishë. Në shërbesën e peshkopit në kishën ortodokse, gjithashtu u zhvillua përdorimi i dy kandelabrave për të bekuar besnikët. Njëri prej tyre mban 3 qirinj, ndërsa tjetri 2 qirinj. Këto dy kandelabra simbolizojnë dy misteret themelore të besimit ortodoks, atë që Perëndia është tre persona hynor dhe që Isu Krishti shpëtimtari ka dy natyra, duke qënë Perëndi i përsosur dhe njeri i përsosur. Peshkopët dhe priftërinjt në kishën ortodokse gjithashtu veshin edhe disa gjëra të tjera të veçanta. Mbi gjunjësorja, epigonati, në formë rombi varur mbi kofshën e djathtë vishet nga peshkopët, por ajo vishet edhe nga disa priftërinj si një shenjë nderimi, nga protopresviterët, ikonomët dhe stavroforët. Ndoshta fillimisht kjo ishte një peshqir liturgjik. Kuptimi simbolik i saj është ai i fuqisë shpirtërore, shpata e besës dhe fjala e Perëndisë. Klerikët ortodoks veshin kapela të ndryshme. Kalimafi vishet nga të gjithë klerikët në Shqipëri e Greqi dhe vetëm nga disa klerik në kishat ortodokse të kombeve të tjera, si një shenjë dallimi e veçantë. Kalimafi zakonisht është i zi, por mund të jetë edhe në ngjyrë purpuri. Peshkopët dhe murgjit mbajnë gjithashtu vellon e zezë. Murgjit mbajnë edhe një kapuç, por në traditën ruse edhe disa nga klerikët e martuar mbajnë një skufje, si një shenjë dallimi, të cilën e kanë ngjyrë purpuri. Në traditën ruse, gjithashtu disa prej klerikëve të martuar ju jepet nderi që të mbajnë një mitër gjatë shërbesave liturgjike. Në kishat e tjera ortodokse, mitra vishet vetëm nga peshkopët dhe abatët e manastireve, igumenët, arkimandritët. Sot veçanërisht në Perëndim, përdorimi i kapelave është shumë i rrallë. Së fundi, duhet të përmendet që peshkopi mban të varur në gjoks ikonën e Shën Marisë me Krishtin fëmijë, Engolpionin. Kur meshon, mban të varur edhe një kryq. Në traditën ruse, tër priftërinj gjithashtu mbajnë kryq, ndërsa në kishat e tjera, vetëm disa priftërinj që kanë një gratë nderi, si protopresviterët, ikonomët. Gjatë zhvillimit të tyre historik, veshjet klerikale u bën shumë komplekse dhe ndonjëherë të egzageruara. Sot tendenca e përgjithshme në kishë është drejt thjeshtimit. Ne duhet të shohim përpara në një evolucion të vazhdueshëm të veshjeve kishtare, gjë që do ta udhëheq kishën në praktika që janë më afër me frymëzimin fillestar biblik të krishter dhe misteror. Kisha ortodokse qëndron fort në theksimin e saj, se veshjet liturgjike janë esenciale për adhurimin liturgjik normal,
i cili përjetohet si realizimi kungimit me mbretërinë e lavdishme të Perëndisë, një mbretëri e cila do të vinë të ardhmen, por që është gjithashtu tashmë me ne në misterin e kishës së Krishtit. Në kishën ortodokse, simbolet përdoren me bollëk. Këto simbole janë ato realitete të cilat kanë fuqinë dhe kompetencën e shfaqjes së Perëndisë te njeriu. Shenja që na mbartin ne për te i vetëson, në një bashkim dhe njohuri të vërtet me gjërat e përjetshme dhe hynore. Ndërmjet simboleve të krishtera kemi përmendur ikonat, kryqin dhe veshjet liturgjike të kremtimit. Për më tepër, mund të përmendim përdorimin e ngjyrave të ndryshme, të cilat kanë kuptimet e tyre të veçanta, si dhe përdorimin e dritës, normalisht dritën e qërinjve që na udhëheq tek Krishti, drita e botës dhe e mbretërisë së Perëndisë. Duke folur në përgjithësi, drita është një simbol universal i pranisë mistike të Perëndisë, si vërtet i mrekullueshëm dhe i mirë. Kjo dëshmohet nga të gjitha fetë, filosofitë dhe shprehjet artistike. Kisha ortodokse ndjek shkrimin e shenjtë në përdorimin e temianit. Temiani është simbol i ngjitjes lartë të lutjes, i therores shpirtërore dhe i aromës së mirë të mbretërisë së Perëndisë. Kisha përdor gjithashtu bukë, verë, grurë, vaj, ujë, lule dhe fruta, si shenjë të dashurisë, mëshirës, mirësisë, jetës dhe pranisë së Perëndisë, dhënë njeriut në krijimin dhe shpëtimin. Me të vërtet, të gjithë elementet e krijimit e gjenë të vërtetën e qenies dhe ekzistencës së tyre, si shprehje dhe shfaqje e Perëndisë, si simbole të veprimit dhe pranisë së tij në botë për njeriut. Kjo është arsyeja për përdorimin e tyre në këtë mënyrë në kishë. Në kishë, simbolet grafike të krishtera janë inicialet dhe gërmat e emrit të Krishtit, trekëndëshi për Trinin, rrethi për Përjetësin, peshku për Isu Krishtin, birin e Perëndisë Shpëtimtarin, syri për Omniprezencën, kudo pranin e Perëndisë, speranca për Shpresën, shkëmbi për Besën, flaka për pranin për pirëse të Perëndisë, hardhia për të cilën Krishti tha, unë jam hardhia, ju jeni degët. Alfa dhe Omega, kurora dhe skeptri, si shenja të mbretërimit të Krishtit, si dhe shumë të tjera, që tregojnë disa aspekte të pranisë dhe veprimit shpëtimtar të Perëndisë në botë. Përdorimi i simboleve është një mënyrë zbulese dhe kungimi, që e kapërcen komunikimin e thjesht verbal dhe intelektual. Vdekja e simboleve vjen kur ato shpiken artificialisht, kur shpjegojnë racionalisht ose kur shndërrohen thjesht në ilustrime, kuptimi i të cilave nuk kapet për një herë nga njerëzit në nivelin e përvojës dhe vizionit të tyre të gjallë shpirtëror. Dëgjuat emisionin Besimi Ortodoks, vëllimi 2, Adhurimi, një manual elementar i kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, Imzot Joan Pelushi. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.